Inxhinier Dimitri, me përvojën e madhe në punën tuaj si inxhinier hidrocentraleve, që mund të na thoni si e vlerësoni ju situatën e fundit hidrike në veri të Shqipërisë që lidhet me hidrocentralet, me përmbytjen e mijëra hektar tokë në qytetet dhe fshatrat e veri perëndimit të Shqipërisë? Tashi situata në këtë moment është domosdoshmë shumë kritike. Rregullatori i gjithë këtyre vasenëve është hidrocentrali Fierzës. Në momentin që po flasim, kohët aty është 293 piksa, e cila normalisht në këtë moment ai duhet të jetë 290 metra, sipas rregullores për shfrytëzimin e ose për pritjen e prurëve që mund të vinë nga shkrirat borës, nga reset që presim këto ditë. Dhe kjo është një moment shumë kritik, dhe me këtë rast unë duhet bëj edhe një herë thirrje të gjithë popullatës që përmbytjet që vijnë vetëm nga zona fushore ku ndodhen nën hidrocentralin e Vaudez, ajo është një kalimtare, por rreziku i kësaj është ardhja e plotave, e cila duhet përballohet nga Fierza, pasaj nga Komani dhe nga Vaudez. Në qoftë se vjen një plot rreth 3000-3500 metra kub në sekond, do në Fierza duhet të shkarkoj me njëherë, të hapi të gjitha portat, pasaj me radhë Komani, dhe pastaj Vaudez. Do të vi një prurë rreth 2000 sa metër kub, 2000 sa metër kub me një herë. Do ky është rreziku më i madh për banorët që banojnë sot atje. Përveç dëmeve materiale, deri tani nuk ka pasur humbje njerëzore. Në rast se këto porta do hapen, rrezikon kjo situatë që të kemi edhe humbje njerëzore nga një goditje papritur e vrulleve të ujit? Është e padiskutueshme që do ketë edhe goditje në njerëz, vetëm me shkarkimet. Rreth 1000-2000 metra kub që mund të shkarkojë Vaudez përfundimisht. Por rreziku më i madh i kësaj është që të gjitha pajisjet, sepse hidrocentrali në fund përbëhet nga diga, tunele dhe ca kulla që kanë ca porta. Diga dhe tunelit e kanë dhënë atë, si thosh, sigurinë e tyre, sepse diga ka kohë që punon, mban nivele maksimale, nivele të ndryshme të ujit, nuk ka pasur asnjë shqetësim. I gjithë shqetësimi është funksionimi i këtyre portave, të cilat duheshin mirëmbajtur në vite. Por, si mas meje, këto porta nuk janë mirëmbajtur. 67 metra është tyreri nr. 3 i shkarkimit, e cila duhet jetë nga dishmëri në qëse vim këto plota. Dhe kjo më shqetson, do më kjo është e pa garantuar që të ndodhi pasaj katastrofë, se qëse nuk hapen këto tunele, në momentin që do vim këto prurje, atëre ndodhë fenomeni i katastrofës maksimale që prishet diga me radhë, Fierza, Komani, Vaudez, me Lezhë dhe me Shkodër. Inxhinier, ne po flasim për hidrocentrale që tani janë 30 vjeç ose janë 50 vjeçar. A ka pasur një protokoll të mirëmbajtjes këtyre në vite, a janë mirëmbajtur këto në vite, cili është shëndeti i këtyre hidrocentraleve, le të themi, nga i cili varet edhe shëndeti i banorëve të atyre zonave? Tu kanë kaluar 20 vjet dhe nuk ka një informacion. Dhe ministri flet për ngritjen e nivele, shfrytëzimi i ujit, kemi prodhuar kaq kilovat, po shesim, po bëm, kur ndërkohë nuk jep një sqarim teknik. Se duhet ketë aty inxhinierë që merren me këtë punë, thotë që tyneli numër 3, këtë që po kërkoj unë, tyneli 3 është funksionon, është kontrolluar dhe kur? Tyneli numër 4 është kontrolluar dhe kur? Si është gjendja e portave? Funksionojnë ata në këtë moment apo nuk funksionojnë? Këtu është dyshimi i madh për të gjitha hidrocentralet në radhë. Po, inxhinier Dimitri, në projektimin e hidrocentraleve, a ka pasur një skenar të rrezikut maksimal se sa është numri banorëve poshtë digave dhe cili mund të jetë rreziku maksimal që u kanoset atyre? Mbas ardhjes demokracisë, sigurisht njerëzit ku gjetën vend të lirë, ndërtonin pa pyetur, do në hynin pa një skem të organizuar dhe shumë nga këta banorë ka hynë ndosha në zona që janë të pa lejushëm për ndërtim. Pikisht në zonën që bënd derdhin drini nga aty ka dhe arginatura, duhet ketë thellime të shtratit për të marrë këto prurje që vinë maksimum që rrjedh nga hidrocentrali Vaudez. Pra projektet fillestare nuk kanë parashikuar të ndërtime të parregullta që janë bërë? Po, absolutisht jo. Ja. Aja ka parashikuar arginatura, thellime shtrati për të përballuar këtë prurje.
Po prurjet shumë vjeçare të drinit, pra që mund të themi për ujrat që vinë nga burimi i drinit, a janë ato një shkak apo janë vetëm rreshtjet lokale që po bie në malet e Shqipërisë? Po, në qoftë ata shkakojnë këtu, sigurisht do vinë prurje më të mëdha. Po ne po marrim rastin sikur vetëm prurjet që vjen nga lart, prurjet normale që bie dhe shkrirja e borës janë prurje të konsiderueshme. Dhe gjendja e këtyre hidrocentrave duhet të jetë pikërisht ato që thamë përpara, duhet të jenë në nivele minimale që të presin këto prurje dhe shkarkimet të jenë graduale. Dhe nëse vijnë këto dhe në kuotën 293 që deklarohet sot, e thotë po e shkarkojmë nga 10-2 cm, nuk di se shtohet ky ministri i Gjitikës, unë nuk e kuptoj si mund të qëndrojë me 293 sot. Pra ne ata banorët duhet të largohen më njëherë, që ky tjetri detyruar të bëjë një shkarkim detyrues, themi ne. Ta detyrojë hidrocentralat që ti qojnë në nivelli që të presi prurë që mund vinë në bas 10 ditve, në bas 15 ditve. Inxhinier Dimitri, shumë falem dhe jetë për intervjistën. Lutem, falem dhe jetë edhe ju.